Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Konsiderohet si bima e artë, e cila mund të përdoret kundër diabetit, inflamacionit dhe lodhjeve kronike. Nëse jeni në kërkim të një kure mjekësore që të trajtoni dhe shëroni shumë probleme shëndetësore, atëherë ne do ju prezantojme me një bimë, e cila me lëngun e saj, konsiderohet si ari i lëngshëm. Shtoku është një nga bime më të lashta të kësaj toke. Emri shkencor i shtokut do të përdoret gjerësisht për motive mjekësore. Recetat mjekësore me bazë shtoku janë zbuluar që në kohët e Egjiptit të lashtë. Por më shumë historianët kanë rënë në gjurmët e aftësisë shëruese të shtokut, që në kohët e Hipokratit, i cili konsiderohet si baba i mjekësisë. Sipas Hipokratit, shtogu ishte thesari mirëfill të fal aftësive për të shëruar njësër problemeve mjekësore. Të gjithë qytetrimet e lashta kanë pasur të drejtë për përdorimit e shtogut si një bishtajore për të përfshirë kundër virozave. Vlera shëndetësore të shtogut përfshin shërimin e të ftohti, virozat, sinozit, dhimbje nervore, inflamacione, lodhje kronike, alergji dhe konstipacion. Nëse shtogu përdoret brenda 48 orëve të para të simptomave, atëherë ekstrakti i tij arrin të shkurtojë ndjeshëm kohëzgjatjen e gripit. Por nuk mbaron me kaq. Nëse flasim për fuqi të antioksidantëve që përmban shtogu, atëherë duhet të dini se kjo bimë përmban më shumë flavonoide se boronicat, manat, boronicat e kuqe dhe manaferat. Pasi të dëgjoni deri në fund këtë video, dhe të kuptoni se të gjitha përfitimet e shtogut janë shumë të rëndësishme për shëndetin tuaj. Por çfarë përfitime sjell shtogu në shëndetin tonë? Lufton të ftohtin dhe gripin. Shtogu forcon sistemin imunitar në mënyra natyrale. Kokrat e tij përmbajnë substanca kimike të quajtur antioksidante, të cilat kanë efekte stimuluese në sistemin imunitar. Ekstrakti i shtogut është shumë i sigurt në përdorim, efikas dhe një alternativë e lirë për të gjitha trajtimet e simptomave të gripit dhe të ftohtit. Kundër infeksioneve në sinuse. Shtoku ka vlera të pakundërshtueshme kundër infeksioneve, falë përmbajtjes së madhe të antioksidantëve. Infeksionet e sinusit shkaktohen nga inflamacioni i mukozës së rrugëve të frymëmarrjes. Kjo bimë lufton virozën, është e pranishme si një kurë natyrale kundër këtyre infeksioneve. Ul sheqerin në gjak. Lulja dhe kokrat e shtogut janë përdorur tradicionalisht kundër diabetit. Studimet kanë konfirmuar se ekstraktet e shtogut stimulojnë metabolizmin e glukozës dhe sekretimin e insulinës, duke ulur kështu nivelin e sheqerit në gjak. Diuretik natyral. Shtogu promovon lëvizjen e zorëve dhe urinimin. Studimet kanë treguar se shtogu dhe varieteti i tij ka një rol natyral diuretik, që do të thotë se stimulon urinimin. Mjekët rekomandojnë përdorimin e substancave diuretike kur organizmi i ruan shumë lëngje. Një problem i tillë vërehet më së shumti tek të rriturit dhe të moshuarit. Mban lëkurën e shëndetshme. Shtoku ka arritur të bëhet pjesë e industrisë kozmetikës për shumë arsye. Bioflavonoidet dhe antioksidantët së bashku me vitaminat A e bëjnë atë të jashtëzakonshme për shëndetin e lëkurës. Studuesit janë të mendimit që shumë prej përbërësve të shtogut ndihmojnë në lëkurën që të qëndrojë e shëndetshme. Lehtëson alergjinë. Lulet e bimës së shtogut janë në pjesë e kurave natyrale bimore kundër alergjive. Duke qenë se alergjitë e stërmundojnë në sistemin imunitar dhe shkaktojnë inflamacione të ndryshme, shtogu kundërpërgjigjet duke forcuar sistemin imunitar dhe duke qetësuar inflamacionin, rrjedhimisht duke lehtësuar alergjitë. Kur bëhet fjala për të ftohtin, virozat dhe problemet të tjera të frymëmarrjes, duhet të përdorni shurupin e shtogut. Në treg mund të gjeni marka cilësore të këtij shurupi, ose mund ta përgatisni vetë atë në kushtet e shtëpisë. Por si ta përgatisni shurupin e shtogut? Ja receta që ju duhet për këtë përgatitje. Përbërësi: 3 gota e gjysmë me ujë të ftohtë, 2 gota me kokra të thata të shtogut, 1 lug gjethe me xhenxhefil organik të freskët ose të thatë, 1 lug çaj me kanellë pluhur ose një shkop kanelle, 1 filxhan me mjaltë cilësor. Ullëzimet të cilat duhet të ndiqni për të përgatitur këtë shurupian.
Hidhni ujin në një tenxhere, shtoni kanellën, kokrat e shtogut dhe xhenxhefilin. E vendosni atë në zjarr dhe e lëni derisa lëngu të zjejë. Uleni zjarrin dhe mbajni tenxherën të mbuluar derisa lëngu të zjejë për të paktën 45 minuta. Derisa sasia e lëngut të përgjysmohet. Hiqni tenxherën nga zjarri dhe shtypini kokrat. Përdorni një napë të pastër ose kulluese dhe lëngun hidheni në një enë në qelçi. Nëse përdorni napë, mos hezitoni të shtrydhni atë për të përfituar lëngun e mbetur. Shtoni mjaltin dhe përzjeni derisa ta jo tjetë të tretur. Shurupin hidheni në një shishe ose në një enë në qelçi të sterilizuar. Çaji i shtogut është një tjetër alternative sugjeruar për përdorim. Ju mund ta blini çajin me bustina ose të blini kokrat e luleve të thata, duke përgatitur çajin vetë. Mjafton një lugë nga kokrat ose luleve të thata dhe një filxhan me ujë. Nëse nuk ju pëlqen çaji i ngrohtë, atëherë përdorni lëngun e shtogut, që është i ëmbël dhe i freskët. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohen dhe miqët e tu. Shtogu shëron edhe sëmundjet më të këqija, jashtë se ta përgatisni atë për një shëndet sa më të fortë. Për shkak të motit, jashtëzakonisht të nxehtë. Kjo lloj bime ka lulëzuar më herët gjatë vitit. Është koha që të merrni këtë bimë dhe ta bëni atë kombinime të çajit ose të lëngut shërues. Paraardhësit tanë kanë përdorur këtë bimë me dekada për të mirat e shëndetit. Dhe në fakt, kanë shijuar pijen shumë të shijshme. Për këtë, thuhet se paraqet një nga bimët më mjekësore në botë, për shkak se përmban sasi të madhe të flavonoideve, karotenit dhe vitaminave C. Deri tani dihet se kjo bimë shëron gripin, sinuset e bllokuara, bronkitin, astmën dhe alergjinë. Gjithashtu është dëshmuar se lëngu që fituhet nga kjo përmirëson imunitetin dhe ndihmon diabetin dhe kapslëkun. Çaji kundër kolitjes, çaji bër nga gjethet e thata të kësaj bime, mund të shërojë kollën e vazhdueshme. Këtë çaj mund t'ja jepni edhe fëmijës, por është e rëndësishme që të konsultoheni me mjekun përpara se të bëni këtë gjë. E tërë ajo që duhet të bëni është të thani mirë të gjitha gjethet e kësaj bime dhe t'i vini ato në ndonjë vend të errët, të thatë, si dhe të vendosni në një kavanos për të përgatitur më pas çajin. Losion për lëkurë të ndjeshme. Ky losion funksionon për mrekulli për lëkurën e ndjeshme. Përgatitet me 2 gota me ujë të valuar. Shtoni 25 gram nga lulet e thata dhe mbulohet. Pasi të ftohet, shtypeni në një kavanos të pastër qelçi dhe lërni atë që të ngrihet. Thitheni lezionin me anë të një pecete pambuku dhe më pas pastrojeni me të lëkurën. Kjo ndihmon në zbutjen dhe freskimin e lëkurës delikate. Ky lloj losioni duhet të përdoret brenda 3 ditëve. Lëngu i shishëm. Të gjithë preferojnë që gjatë verës të pinë këtë lloj lëngu. Është shumë i lehtë për të përgatitur. Në 1 litër ujë të ftohtë hidhni 20 lule apo gjethe të freskëta të saj bime. Lërini të qëndrojë atë në një vend të freskët, por jo në frigorifer. E mbani aty për të paktën 24 orë në një vend të freskët. Shtrydhni 800 gram sheqer dhe lëng limoni dhe sërish lërini të qëndrojë për 24 orë. Përzjeni her pas here që të shpërndahet sheqeri. Shtrydheni edhe një herë dhe më pas lëngun që del, shtoheni në përshishe. Ky lëng pihet duke u holluar me ujë dhe mund të përdoret edhe me ujë mineral për përgatitje në lëngut. Ka shumë njerëz që kanë pohuar ndikimin e kësaj bime në luftën e kancerit. Kjo bime rritet rreth kanaleve të lumit dhe jep fruta me ngjyrë të boronicave. Këto fruta piqen në fund të gushtit dhe në fillim të shtatorit. Fryti duhet të jetë mirë i pjekur që të ketë veti shëruese. Kur ti mbledhni këto kokra, renditini në kavanoza në një rend me kokër. Një rend mbusheni me sheqer derisa të mbushet në tërësi. Mbajni kavanozin në një vend ku ka diell dhe më pas mbylleni kavanozin dhe futeni në frigorifer. Mund të bëni 2 deri në 3 kavanoza, por ju nevojitet së paku 2 të tilla që të keni ilaçet deri në fund të vitit të ardhshëm. Hani së paku një lugë të vogël çdo mëngjes me stomak të zbrazët, 10 minuta përpara ngrënies. Persona që kanë konsumuar këtë preparat natyral kanë pohuar këto veti të tij shëruese. Të gjitha këto përfitime të shtogut mund t'i merrni nëse i konsumoni ato në mënyrë të rregullt, por gjithmonë përpara përdorimit është e këshillueshme që të konsultoheni me mjekun tuaj. Kjo për arsye se nëse organizmi juaj mund t'i përshtatet kësaj kure,
Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe t'a shpërndanit atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohet dhe miqtë të tu.